Shoqata rajonale e futbollit në Shkodër zhvilloi asamblenë e përgjithshme zgjedhore ku morën pjesë 19 anëtar të shoqatës të përfaqësuar nga 27 delegat. Pika kryesore e rendit të ditës ishte zgjedhja e kryetarit të kësaj shoqate, ku kandidaturë vetme ishte Lazar Matia, i cili mori një tjetër mandat 4 vjeçar. Pas rizgjedhjes, Matia falenderoi të gjithë për besimin dhe mbështetjen, duke theksuar se qëllimi kryesor mbetet zhvillimi i futbollit, mbështetja klubeve, forcimi i strukturave dhe krijimi mundësive sa më të mira për talentet e rinj. Kështu që ky mandat mendoj që do të jetë mandati i besimit të këtyre shoqatave që ne të punojmë më shumë, të shfrytëzojmë maksimalisht njëritë tona, përvojën që kena ndër vite, përvojën e fituar gjatë këtyre mandatit të parë, që shoqata rajonale e futbollit të Shkodrës të jetë model në Shqipëri, jo vetëm nga numri, por edhe nga cilësia, sepse e dimë se cilin qytet dhe cilin rajon përfaqësojmë. Prioriteti jo i kryetarit ose i Lazar Matisë, por i cili do që do drejtonte shoqatën rajonale të futbollit në Shkodër, metet rritja e numrit të fëmijëve, sa më shumë që të ushtrojnë sportin e futbollit, por sfidat në futbollin e bazës janë shumë të mëdha, sidomos ajo infrastrukturës që metet edhe themra akile, sidomos për shoqatën tonë, sepse jemi në shoqatat e paktën në Shqipëri që nuk disponojmë as edhe një fushë me barë sintetik, edhe fushat që janë në përdorim nga shoqatat tona janë të një cilësie jo të mira dhe jo të përshtatshme, gjatë cilën ne kemi evidentuar dhe kemi theksuar në të vazhdueshme. Sfidat tona janë këto dy metën, rritja e numrit të fëmijëve, vajza dhe djem, dhe infrastruktura. Ne do të bëjmë pamujtjen që të inkurajojmë bizneset, shoqatat, por edhe bashkëpunimin me pushtetin vendor, edhe të bëjmë presionin në thojza për mirë që pushteti vendor të bëhet pjesë e zhvillimit të futbollit bazë, sepse pa mbështetjen e tyre edhe shoqata ka të pamujtur, sepse fondet janë ato që janë të limituar dhe vetëm nga Federata Shqiptare e Futbollit. Gjatë punimeve të asamblesë u miratua raporti i aktivitetit të shoqatës, pasqyrat financiare dhe buxheti i vitit 2026. Gjithashtu u zgjollën delegatët që do të përfaqësojnë shoqatën rajonale të futbollit të Shkodrës në asamblenë e përgjithshme të federatës, kryetari Lazar Matia dhe Alfred Pietri. Antarët e shoqatës propozuan Armando Dukën si kandidat për president të federatës, që u votua unanimisht, ndërsa për antar të komitetit ekzekutiv u votua gazetari Blendi Fevziu.